Ne në latë parimi prejki, kemi kaluar të 7 pesat, të dy, burë e grua. Një edhe dyta, ne s'kemi ku të vejmë në vënd tjetër. Edhe pastaj e një diska tjetër, se kryeministri diku tha dje dhe sot, që pensionistët të kenë një fali dalje deri në orë 11. Po, ishte për dje. Unë e dim që ora 11 ka kaluar, fakt. Po. Po. Por ne tash do të nisemi për në shtëpi, se këtë e kam sëmundur dhe sa më zi shkoj te shtëpia. Në rregull.